Edi Rama e quan sukses vendimin për negociatat, ndërsa opozita bën thirrje për rrëzimin e tij. Balla publikon foton e Bashës që e lidh me 3.4 milion eurot në Toyota. Gjykata e Durrësit i lë në burg të arrestuarit për eurot në makinë, akuzohen për krijimin e grupit të strukturuar kriminal. Dosja transferohet te krimet e rënda. Komisioneri i zgjerimit Johannes Hahn deklaron nisjen e punës për negociatat pas vendimit pozitiv për Shqipërinë. Vlerësim progresit deri në Qershor 2019. Ministri i Jashtëm Nikos Kocias thotë se negociatat për kufirin detar me Shqipërinë janë në pikën e fundit. Ujërat territoriale greke do të zgjerohen në 12 milje. 3 persona u plagosën në kinostudio pas një konflikti me armë. Policia dyshon se përplasja mes dy grupeve erdhi si pasojë e trafikut të drogës. Shoqërohen 23 persona. Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrinj, do të jemi së bashku në këtë edicion informativ të orës 19 këtu në ekranin e Vizion Plus. Parlamenti u përfshi sot nga debatet për hapjen e negociatave të antarësimit. Kryeministri Rama lajmëroi një vizitë në Bruksel për të startuar punën konkrete me Komisionin Evropian, por Basha bëri thirrje për rrëzimin e qeverisë duke theksuar se Brukseli i vuri Ramës 13 kushte për shkak të krimit të organizuar dhe korrupsionit. Pas më shumë se 3 muajsh, opozita u tërhoq nga strategjia bllokimit të parlamentit e pothuaj të gjithë deputetët e saj regjistruan emrin për të folur për çështjen e negociatave për antarësim. E ky rikthimi i normalitetit rrisolli përplasjen mes kryeministrit Edi Rama e liderit të opozitës Lulzim Basha në foltoren e kuvendit. Lideri i majorancës Rama mbrojti qëndrimin se Shqipëria ka një datë për negociatat, duke shpjeguar se muajin e ardhshëm do të jetë në Bruksel pikërisht për këtë çështje. Sot ka marrë ftesën bashkë me kryeministrin Maqedonas për të shkuar në ditë të ardhshme në Bruksel për të ulur me delegacionet, me komisionin dhe për të filluar diskutimin për punën përgatitore, që është puna e gjithë procesit analitik për hapjen e negociatave. Këta thonë, jepni dorëheqjen. Do flas edhe me kryeministrin e Maqedonisë, do t'ja parashtroj këtë kërkesë dhe do t'ju kthejmë përgjigje. Por Basha deklaroi se negociatat nuk janë hapur e Shqipërisë janë vendosur 13 kushte. Do të ketë një kontroll rigoros të plotësimit të 13 kushteve. Jo vetëm Komisioni Evropian do ta bëjë nga fillimi i detyrën, prandaj vjen korrik, jo për të kryer bishtin Edi Ramës, tradhtarit të interesave të shqiptarëve, që për Fatmir Xhafën, për Agron Xhafën, për Salmir Tahirin, janë mbylli negociatat të shqiptarëve dhe këtë vit, po për të kontrolluar kushtet dhe zbatimin e tyre. Si zakonisht mes dy politikanëve nuk munguan akuzat e sulmet personale. O Zot, pse nuk e kufizove budallëku? Budallëku të pakufi, unë tani po i hap rrugë dhe debat të mbar në të folurit me veten tuaj. Zoti na ka dhënë përgjigjen. Nuk e ka kufizuar budallëkun që të durojmë këtë. Kryeministri Edi Rama u largua nga parlamenti me njëherë pas fjalës së tij. Por pavarësisht kësaj, Basha një pjesë të mirë të diskutimit e ndërtoi rreth ndryshimit që duhet të bëjnë shqiptarët për të larguar qeverinë socialiste. Le ta nisim betejën për të vërtetën sot, e le të mos e ndalim, derisa ta çlirojmë vendin nga kjo e keqe, derisa ta largojmë Edi Ramën dhe klikën e tij të korruptuar e t'i japim vendit qeverinë që do të bëjë mundur plotësimin e aspiratës tonë për Shqipërinë si gjithë Europa. Por gjatë 2 ditëve të fundit, Basha ka folur për nevojën e një kthese të madhe e një ndryshimi të madh, por ende mungojnë detajet për këtë aksion të ri të opozitës. Nga i akuzuar për 3.4 milion euro të zbuluara në Durrës, Taulant Balla u kthye në akuzues të liderit të opozitës. Ai publikoi në parlament një foto ku Lulzim Basha, sipas tij, është me vëllain e një prej të shpallurve në kërkim për trafikun, por Basha u largua duke mos u përgjigjur deklaratave të Ballës. Ashtu siç kishte paralajmëruar numri 2 i socialistëve Taulant Balla paraqiti në parlament, fakte që sipas tij lidhin liderin e opozitës me makinat Toyota ku sekuestruan 3.4 milion euro. Balla tregoi një foto ku Basha duket në krah të vllait të njërit prej personave të shpallur në kërkim si pritës të parave. Ja ku e ke. Ja ku je Lulzim me vllain e 2 personave me inicialet EV dhe AV të shpallur në kërkim si pritës të parave.
Edhe ministri i Brendshëm Fatmir Gjafaj, i cili u ngrit në foltoren e parlamentit për herë të parë pas akuzave që opozita artikuloi për vllajën e tij, paralajmëroi kryedemokratin për çështjen e 3.4 milion eurove. Bëj kujdes kur aludon shërbimet inteligjente partnere për informacione të dhëna gjoja prej tyre në trillet e sajuara prej teje, ose për ndryshe gjej guximin të thuash emër e mbi emër, të thuash emrin konkret të agjencisë inteligjente. Bëj kujdes se jo vetëm bëhesh qesharak midis tyre, por dhe se nuk dihet se në çfarë drase tjetër të kalbur je duke shkelur. Nga ana e tij, kreu i PD-s nuk replikoi me asnjë prej socialistëve, por theksoi se futja e eurove kesh nuk është një fenomen i izoluar tek rasti i Durrësit. Ato jarisit janë maja e icebergut. Prandaj e kemi euron sot në pikën rekord në raport me lekun. Sepse ditë për ditë, nga gjitha pikat kufitare, pushtetarët socialist sjellin paratë e pistat drogës, dalin garant për paratë e pistat drogës. Më herët në mënyrë simbolike, deputeti i Partisë Demokratike Ervin Saljani erdhi në parlament me një makinë tip Toyota e me çantat me euro. Të arrestuarit për 3.4 milion euro do të qëndrojnë në qeli deri në fund të hetimeve dhe do të përballen me akuzën e grupit të strukturuar kriminal. Gjykata e Durrësit, pasi caktoi masën e sigurisë, vendosi transferimin e çështjes tek krimet e rënda. Gjykata e Durrësit dërgoi pas hekurave 4 të arrestuarit për 3.4 milion euro të gjetura në 2 automjete të tipit Toyota Yaris. Të shoqëruara nga forca të shumta policie, Alban Mollajmeri, Edi Lika, Klevi Lika dhe Agin Ceka, mbërritën këtë të njëjtën në gjykatë. Në seancën e zhvilluar pa praninë e mediave, ata i qëndruan të njëjtit version, duke thënë se nuk kanë lidhje me shumën e gjetur, por vetëm bënin transportin e mjeteve. Ndërkohë, avokati mbrojtës Sajmir Visha i quajti të akuzuarit thjesht viktima. Askush nuk e di ku janë futur këto para, janë futur në Belgjik, në Gjermani, apo gjatë rrugës në Itali, askush nuk mund të thotë këtë. Edhe personat e tim janë në qëndrim MU sepse nuk kanë pasur dieni dhe jo më të jenë subjekt të vepra penale për cilin ata akuzohen. Jemi përpara një kolapsi, të cilët më vjen keq ta them, po janë kapur 4 viktima dhe është e paimagjinueshme në një shumë të tillë ata të bëhen transportues nëse do të kishin dieni për një vepër penale të tillë. Por pavarësisht pretendimeve të mbrojtjes, prokuroria ka faturuar ndaj 4 të arrestuarve akuzën e krijimit të grupit të strukturuar kriminal. Për këtë arsye, gjykata e Durrësit shpalli mos kompetencën e çështjes dhe vendosi që ta transferojë dosjen në ngarkim të Edi Likës, Klevi Likës, Alban Mollajmerit dhe Agin Cekës te krimet e rënda. Mazhoranca dhe opozita u përplasën në sallën e parlamentit për projekt ligjin e teatrit kombëtar. PD dhe LSI kërkon futjen e draftit në kalendar me procedurë të përshpejtuar. 24 orë pas miratimit në qeveri, mazhoranca ka kërkuar në parlament shqyrtimin e përshpejtuar të projekt ligjit për ndërtimin e teatrit të ri kombëtar. Por opozita i ka kërkuar shumicës të tërhiqet, pasi është në shkelje të rregullores së kuvendit. Si mund mbahet më rendi kushtetues dhe paqja sociale politike, kur Edi Rama me 15 banditët e tij shkelin kushtetutën, grabisin pronën publike dhe detyrojnë ty, përdorin ty si lolo për të shkelur dhe procedurën e parlamentit vetëm për të ligjëruar grabitjen e teatrit kombëtar. As më gënjen dot njeri dhe as më përdor dot njeri, se s'ka moshë të gaboj tash në këtë moshë të më përdorin dhe të ngënjerin. Projekt vendimi ka qenë që në momenti që është miratuar rendititës. E para, e dyta, të gjithat procedurat parlamentare, sa herë ka qenë çështja për procedurë të përshpejtuar, janë bërë në momentin e votimit. Pavarësisht protestës së opozitës me 74 vota pro, mazhoranca ka vendosur futjen me procedurë të përshpejtuar të këtij projekt ligji. Drafti i depozituar në kuvend përcakton detajet mbi ndërtimin e godinës së re, duke saktësuar se sipërfaqja që përbën pronën e teatrit kombëtar do të jetë po ajo edhe pas përfundimit të ndërtesës së re. Nisma ligjore gjithashtu saktëson se komuniteti i aktorëve do të përfaqësohet në komisionin e negocimit me jo më shumë se 2 përfaqësues të përzgjedhur nga vetë artistët.
Një ditë pas vendimit për çeljen e negociatave në Qershor 2019, komisioneri për zgjerimin Johannes Hahn deklaroi nisjen e punës për procesin e vlerësimit. Zyrtari i lartë evropian tha se do të shqyrtohet progresi bërë në shumë fusha që lidhen me 33 kapitujt. Ndërkohë ministri gjerman për Europën Mikael Roth tha se Europa nuk bën pazare me Shqipërinë për të dhënë negociatat në këmbim të refugjatëve. Komisioni Europian është i vendosur të fillojë menjëherë përgatitjet për negociatat e pranimit në Bashkimin Evropian me Shqipërinë dhe Maqedoninë. Kështu është shprehur komisioneri për zgjerimin Johannes Hahn gjatë një interviste për Radion Europa e Lirë, një ditë pasi vendet anëtare të Bashkimit Evropian dhanë vendimin për hapjen e negociatave. Këshilli Evropian në të njëjtën kohë ka kërkuar që ne si komision të nisim menjëherë përgatitjet për procesin e vlerësimit. Vlerësimi bëhet për fusha të ndryshme të 33 kapitujve. Bëhen vlerësime se ku është vendi sot në krahasim me ligjet e BE-s. Bazuar në to, ne do ta bëjmë propozimin për ta ashtuquajturit standarde që do të jetë bazë për negociatat për kapituj të ndryshëm. I pyetur për datën se kur mund të nisin negociatat e antarësimit në Bashkimin Evropian për të dyja vendet, Hahn shpreh se procesi i vlerësimit ka nisur sot, por zyrtarisht komisioni ka dhënë dritën jeshile për të nisur punën në mesin e vitit të ardhshëm. Në fakt ne kemi nisur sot procesin sepse vlerësimi është pjesë e gjithë procesit. Natyrisht se ka elemente të ndryshme, por me vendimin e së martës, ne si komision kemi marrë dritën jeshile për të nisur punën që do të na mundsojë nisjen e negociatave zyrtarisht në mes të vitit të ardhshëm. Kjo duhet të çojë në konferencën ndërqeveritare, e cila së paku deri në fund të vitit të ardhshëm do të duhet të marrë vendim sa i përket hapjes së kapitujve të parë. Lidhur me kundërshtimin e 3 vendeve, Francës, Hollandës dhe Danimarkës, Hahn u shpreh se shumica dërmuese ka qenë në favor të shpërblimit të gjitha këtyre arritjeve. Edhe ministri gjerman i shtetit për çështjet e Europës, Mikael Roth, ka deklaruar në një intervistë për Deutsche Welle se Europa nuk bën pazare me Shqipërinë dhe Maqedoninë për të shkëmbyer negociatat me kampet e refugjatëve. Më duket e padrejtë ushtrohet presion ndaj këtyre dy shteteve, sepse njëra nuk ka lidhje me tjetrën. Kemi realizuar shumë reforma, por mbetet edhe shumë për të bërë. Dhe ura që ndërtuam tani, deri në Qershor të vitit të ardhshëm duhet të jetë mjaft solide, që në fund të Qershorit të vitit të ardhshëm, të dyja vendet ta kalojnë këtë urë drejt negociatave të antarësimit për në Bashkimin Evropian. I pyetur se çfarë duhet të ketë arritur Shqipëria deri në Qershor të vitit 2019, ministri gjerman thekson se Shqipëria është bërë etalon me procesin e vettingut për forcimin e pavarësisë së gjyqësorit dhe pritet që procesi i rivlerësimit të gjykatësve dhe të prokurorëve më të rëndësishëm të dalë me sukses. Nëse do të luftohet më me forcë dhe krimi i organizuar, atëherë kjo sigurisht do të arrisë besueshmërinë, sidomos tek ato shtete që ende kanë rezerva, thekson Roth. Ndërsa presidenti i Partisë Europiane Socialiste, Sergej Stanishev, i ka quajtur heroike përpjekjet e qeverisë shqiptare dhe asaj maqedonase në rrugën e integrimit evropian, duke theksuar se ato e meritojnë të ulen në tryezën e Bashkimit Evropian. Ministri i jashtëm grek Nikos Kocias bëri të ditur se negociatat me Shqipërinë janë një hap larg zgjidhjes përfundimtare. Ai pranoi zgjerimin e ujrave territoriale greke deri në 12 milje, por kjo nuk ka lidhje me zonën ekskluzive ekonomike. Marrëveshja për detin është në pikën e fundit të zgjidhjes, kështu është shprehur në një intervistë në radion greke ministri i jashtëm i Greqisë Nikos Kocias, i cili foli dhe për debatin mbi ishullin e Othonit që ndodhet në ujrat mes dy vendeve. Ιδιαίτερα αυτόν που είναι πάνω από την Κέρκυρα, πριν από όλα των Οθωνών. Ekziston një negociat e vjetër. Ekziston edhe një vendim i gjykatës kushtetuese të Shqipërisë. Ne nevojiteshin përcaktime teknike dhe jemi në pikën e fundit bisedimeve. Ne duam të kemi 100% ndikim në ishujt që janë mbi Korfuz, dhe sidomos në ishullin Othoni. Në marrëveshjen e vitit 2009 e morëm 100% ndikimin në ishullin e Othonit dhe gjykata kushtetuese në Shqipëri bëri një vërejtje për këtë fakt. Në vitin 1977, ish-qeveria e Karamanlisit i dha ndikim Greqisë vetëm në 70% të ishullit të Othonit. Këtu kishim një vështirësi të cilën besoj do ta tejkalojmë dhe do ta rregullojmë. I pyetur për çështjen e shumë diskutueshme të zgjerimit të kufive në 12 milje detare, Kocias sqaroi. Η ΑΟΣ δεν μας δίνει κυρίαρχα δικαιώματα. 12 milje nuk kanë lidhje me zonën ekskluzive ekonomike. Është territori detar i Greqisë ku ajo duhet të ushtrojë sovranitetin e saj. Prej shumë dekadash e kemi 6 milje, kështu që do ta dyfishojmë atë në 12 milje. Dal nga dal do ta vazhdojmë me Turqinë pasi ta kemi përfunduar me Shqipërinë. Të shohim se si do të shkojë. Shefi diplomacisë greke mohoi të jetë diskutuar për çështjen çame. Ai nënvizoi se ajo nuk është trajtuar asnjëherë në tryezën e bisedimeve.
Me Shqipëri nuk kemi diskutuar kur për çështjen Çame dhe nuk do ta diskutojmë kur në paketën e çështjeve. Ti jemi të qartë për këtë. Çështja e pasurive të Çamëve i përket mbarimit të luftës, për cilat ka vendime gjykate të pakthyeshme. Bëhet fjalë për pasuri që u konfiskuan për bashkëpunimin e komunitetit Çam me armikun, me nazizmin, në Thesproti. Tirana dhe Athina zyrtare po punojnë për finalizimin e shpejtë të marrëveshjes, një dokument që pritet të firmoset nga kryeministrat Rama e Tsipras. Komisioni i pavarur i kualifikimit shtyu për më 2 korrik seancën për gjyqtarin Artan Laze. Mbrojtësi i tij kërkoi përjashtimin e trupit gjykues, duke pretenduar për njëanshmëri në proces. Gjyqtari i gjykatës së Tiranës Artan Laze duhet të presë fillimin e korrikut për t'u nënshtruar procesit të vettingut. Komisioni i pavarur i kualifikimit vendosi të shtyjë për datën 2 korrik seancën për Lazen, kandidat për Këshillin e Lartë Gjyqësor. Vendimi u mor pasi avokati Sokol Azizaj kërkoi përjashtimin e trupës gjykuese. Kërkesa u argumentua me faktin se gjykimi ishte i njëanshëm, pasi më herët trupa rrëzoi pretendimin për vlerësim të 3 kritereve: pasurisë, figurës profesionale dhe atë morale. Neni që i kushtetutës e parashikon vlerësimin 3-dimensional të subjektit të rivlerësimit, që është integriteti, pasuria dhe profesionalizmi, dhe pasaj është drejta e Komisionit të pavarur të kualifikimit të marrë vendim qoftë edhe bazuar në një. Këto janë gjëra fare të qarta që duhet ti marrin parasysh jo vetëm Komisioni i pavarur të kualifikimit, por edhe subjektet e rivlerësimit. Trupa e vettingut në nisjet e seancës deklaroi se vlerësimi do të bëhej vetëm në një komponent, atë të pasurisë, meqense kishte krijuar bindjen për vlerësimin e Artan Lazes vetëm mbi këtë kriter. Vendimi nëse do të ndryshojë ose jo trupa gjykuese, do të merret nga anëtarët e tjerë të Komisionit të pavarur të kualifikimit. 3 persona u plagosën mbrëm në kino studio mes të cilëve njëri në gjendje të rëndë. Ata u përfshin në një konflikt me armë për shkak të pazareve të drogës. Breshëritë e plumbave terrorizuan banorët, ndërkohë që policia ka kontrolluar banesat e protagonistëve të ngjarjes. Konfliktet për ndarjen e territoreve të shpërndarjes së drogës përfunduan me 3 të plagosur mes natën e së mërkurës në Tiranë. Përplasja nisi në brendësi të një lokali bastesh sportive në zonën e kinostudios e më pas vijoi dhe në rrugë duke përdorur armët. Policia gjeti në vendngjarje 9 gëzhoja pistolete, ndërsa nga të shtënat mbetën të plagosur vëllezërit Rivelino dhe Eugene Mumajesi, përkatësisht 36 dhe 24 vjeç, si dhe Ibrahim Durollari, 28 vjeçar. Të plagosurit u dërguan në spitalin e traumës dhe sipas mjekëve Ibrahim Durollari ndodhet në gjendje të rënduar shëndetësore, ndërsa 2 të tjerët janë jashtë rrezikut për jetën. Për plagosjet policia arrestoi Erviz Banon, 29 vjeç, i cili dyshohet se ka fshehur ngjarjen ndërsa u shoqëruan 23 persona të tjerë. Shënjestër e atentatit dyshohet se kanë qenë vëllezërit Mumajesi, që të dy me precedent penal, të cilët sipas policisë një vit më parë janë përfshirë në një tjetër përplasje me armë. I plagosur i rënd Ibrahim Durollari nuk ka pasur lidhje me konfliktin. Policia ushtroi kontroll në banesat e disa prej të dyshuarve si autor, ndërsa pritet marrja në pyetje të plagosurve për të mësuar më shumë për ngjarjen. Interneti rrezikon fëmijët që përballen me bullizëm dhe abuzime të ndryshme në rrjetet sociale. Qeveria po përgatit një vendim për mbrojtjen e të vegjëlve. Një ngjarje e pazakont ka ndodhur këtë të enjte në zonën e ish bllokut, një nga më të populluarat në kryeqytet. Një pemë e vjetër është rrëzuar duke zënë 2 makina, të cilat ishin të parkuara aty pranë. Mosha e vjetër e pemës dhe moti i keq dyshohet se kanë sjellë rrëzimin e saj. Ngjarja ka krijuar panik tek kalimtarët e rastit, pasi pema ka zënë të gjithë gjatësinë e rrugës, por fatmirësisht nga ngjarja nuk ka persona të lënduar. Ndërkohë punonjësit e bashkisë po punojnë për hapjen e rrugës. Pema e rrëzuar ka shkaktuar bllokim të mjeteve që kalonin nga kjo rrugë, duke bërë që qarkullimi të devijohej. Prej disa javësh vendi po përballet me një mod të paqëndrueshëm me reshe shiu dhe stuhi. Ato kanë sjellë ulje të temperaturave, bashkë me të edhe rikthim të virozave. Mjekët kërkojnë të bëhet kujdes sidomos me ftohjen e fëmijëve.
Ndryshimet e menjëhershme të temperaturave shtojnë probleme shëndetësore kryesisht tek të vegjërit. Krahas virozave të stinës, këtë periudhë mjekët po përballen me fluks pacientësh, të cilët kanë ftoje dhe infeksione të ndryshme, që më së shumti ndodhin në dimër. Mjekët e cilësojnë të pazakont këtë fluks dhe kombinim virozash, të shkaktuar nga ndryshimet e menjëhershme të kohës. Virozat në verë përgjithsisht paraqiten me prekje të sistemit gastrointestinal, me dvjella dhe me diare, por nga ndryshimi i temperaturave kemi dhe shtim të virozave të tjera. Disa prej tyre paraqiten dhe me temperaturat larta, paraqiten me komplikacionet menjëhershme, siç janë këto anginat, bajamet, siç thuhet në gjuhën popullore, qoftë edhe me pus ose me qelm, dhe pastaj duhen mjekuar edhe me antibiotikoterapi. Por këshilla ime për prindrit është që të përdorin shumë lëngje, të ulin temperaturat dhe sigurisht përdorin me kriter antipiretikët. Bronkopneumonit dhe numrin më të madh të rasteve të pacientëve që paraqiten në pediatri. Mjekët këshillojnë prindrit që t'i drejtohen specialistit më parë dhe jo farmacistë, siç ndodh zakonisht. Subjektet që ndotin ambientin dhe nuk vendosin rojet e plazheve do të ndëshkohen. Ky është mesazhi i ministrit Klosi për bizneset dhe sektorit të turizmit. Ndërkohë operatorët turistik që sjellin kroçerat në Shqipëri kërkojnë lehtësimin e procedurave. Ministri i Turizmit Blendi Klosi ishte i prerë në paralajmërimin që u bëri subjekteve turistike lidhur me masat që duhet të merren për sezonin. Nga një korriku nuk do të tolerohet askush që shkel zonat e përcaktuara për lundrim, baret dhe lokalet që shkaktojnë ndotje akustike, si dhe për të gjitha ato subjekte që nuk kanë roje plazhi. Çfarë strategjie do të përdorim që këto 2 muaj të kemi 3 fishuar, 4 fishuar, 5 fishuar kontrollet për sa i përket pasërtisë në konceptin e higjienës edhe cilësisë ushqimore. E dyta është problemi i sigurisë. Problemi i sigurisë në të gjitha aspektet e tij. Roja e plazhit nuk është vetëm i nevojshëm për të qenë atje dhe për të ruajtur në momentin që ka një ndihmë të shpejtë, ajo padyshim është detyra e tyre kryesore, por ne duhet një rrjet i tërë, njerëzish të trajnuar, të licencuar, që t'i kemi si pika sigurie në gjithë sezonin e plazhit për gjatë gjithë Bregdet. Gjatë një takimi me operatorët turistik në Durrës, Klosi shoqëroi dhe nga ministri bujqësisë Niko Peleshi dhe ministri Pandeli Majko. Sipas tyre, standardet do të jenë të njëjta për të gjithë me qëllim mbarvajtjen e sezonit turistik. Policia e ka të pamundur të kontrollojë të gjithë bregun. Duhet të kontrollojë në 5 pikat ku lejon bashkia dhe pjesa tjetër të jetë 0. Tolerant 0 për përdoruesit e mjeteve lundruese, argëtuese sidomos, brenda territorit ku zhvillohet plazh edhe pushim. Por, nëse se kemi të shkruar që sot, deri në një korrik, ne do kemi pamundur të bëjmë kontroll. Dhe mendoj që këtu policia ka shumë drejt që do të fiksuar me hartë, me përcaktim të rregullt, edhe me dakordësi me biznes. Teksa sezoni turistik ka hyrë në kulmin e tij, operatorët e fushës që sjellin kroçera kërkojnë kushte më të mira dhe trajtim preferencial në portet shqiptare. Me qëllim stimulimin e kësaj pjese të turizmit, operatorët turistik të Vlorës kanë zhvilluar një takim me përfaqësues të drejtorisë detare. Kreu drejtorisë detare thotë se lehtësirat për anije turistike në lundrimin e tyre kanë reduktuar ndjeshëm burokracitë. Kemi kërkuar edhe nga kapiteni i portit që mos ju bëjmë leje nisje ditore çdo ditë, por ashtu si kur e përcakton edhe konventa fal, deklarimin t'u lëm ju deklarimin e gjithë listës së ekuipazhit, listës së personelit, listës së numrit të personave që keni në këto anije dhe me këto kushte ju jeni vetë ju që do të bëni deklarimin dhe do të bëni prezantimin e këtyre pranë institucioneve të portit. Por paralelisht me këtë situatë, Drejtoria e Përgjithshme Detare ngresh shqetësimin se transporti pasagjerëve në disa zona, si në liçenin e Komanit, në Vaun e Dejes dhe në atë të Shkodrës, kryhet me disa mjete artizanale që nuk ofrojnë siguri për qytetarët. Ndaj këtë të njëjtë ka nisur dhe një aksion për bllokimin e tyre. Pasi arriti marrëveshjen për ndërtimin e teatrit të ri, Erion Veliaj së bashku me një grup artistësh vizitoi arenën kombëtare. Kryebashkiaku tha se ashtu si për stadiumin, edhe për ndërtesën e teatrit nuk do të shpenzohet asnjë qindark nga paratë e taksapaguesve. Ashtu si kurse dhe projekti teatrit të ri kombëtar dhe plani parashikuar për stadiumin u shoqërua me debate. Kjo ka bërë që gjatë vizitës në kantierin e ndërtimit të arenës kombëtare, kryebashkiaku t'i bashkohen edhe një grup artistësh
që deri më tani ishin zëri atyre që donin një teatr të ri. Edhe pse kemi arritur marrëveshjen dhe do fillojmë negociatën për teatrin, ishte shumë e rëndësishme të kuptonim për çfarë lloj kantieresh flasin, për çfarë lloj cilësie pune flasin, për çfarë lloj volumi pune flasin. Unë besoj që aktorët që sot panë me sytë e tyre se si një projekt shumë i ngjashëm, si teatri është tashmë implementuar nga Marko dhe skuadra e tij këtu në stadiumin e ri kombëtar, besoj që ishte prova e gjallë se ëndrat nuk po i shohim me sy hapur. Arkitekti Casamonti njohu artistët me mundësitë e mëdha që ka krijuar ky lloj bashkëpunimi për realizimin në një kohë të shkurtër të një arene kombëtare. Lo stadio e il teatro sono edifici molto Stadiumi dhe teatri janë ndërtesa shumë të ngjashme, po t'i shohësh nga një këndvështrim, sepse janë bërë për publikun, janë bërë për kohën e lirë, për të frim dhe për të rritur nivelin kulturor të një vendi. Mendoj se stadiumi i Tiranës do të jetë një pikë referimi për qytetin. Jam i sigurt që do të rivalizoj plotësisht këtë pjesë të qytetit, duke e bërë një vend të rreqës edhe takimesh. Uroj që Tirana mund të realizojë shumë hapësira për qytetarët dhe uroj që të ketë të njëjtin fat që pati sheshi Skënderbej, i cili para pak ditësh fitoi një çmim të rëndësishëm për arkitekturën. Nëpërmjet një bashkëpunimi të ngjashëm, pritet që të ndërtohet edhe teatri i ri kombëtar, pa shpenzuar nga parate taksa paguesve shqiptar. Në 6 vitet e fundit, numri i pasagjerëve në transportin ajror është rritur ndjeshëm. Në një postim në Facebook, Rama ka publikuar shifrat që tregojnë dinamikën e udhëtimeve nga rinasi. Grafiku paraqet lëvizjen e numrit të pasagjerëve, të cilët janë shtuar me gati 400.000 krahasuar me vitin 2013. Duke ju referuar të dhënave zyrtare, kryeministri Rama shkruan se edhe hyrjet e huajve në vendin tonë janë rritur me 9.7% në raport me 5 muajt e parë të 2017-s. Qeveria do të kalojë së shpejti një vendim që synon mbrojtjen e fëmijëve në internet. Të dhënat tregojnë se të vegjëlit janë të ekspozuar nga rreziku i bullizmit dhe i abuzimeve, pasi po përdorin gjerësisht rrjetet sociale. Teknologjia po shton rreziqet për fëmijët që përdorin gjithnjë më shumë internetin. Pavarësisht moshës së vogël, fëmijët tregojnë se kanë akses në rrjetet sociale, fakt që e pranojnë edhe të rriturit. Sa kohë shpenzon internetin? Rreth 3 orë. Çfarë shikon më shpesh aty? Për çfarë e përdor më shpesh? Për lojra, për të parë një gjë në YouTube. Po Facebook a keti? Po. Sa vjeç je? 11. Është një farë shqetësimi në shtëpi. Me këto celularët, kaloj një kohë të madhe, e marr her pas here ta nxjerr jashtë në kuptimin mos bllokohet në shtëpi se ri, po e lë në shtëpi gjithë ditën me atë e ke. Internetin e përdor për lojra, të mësoj edhe të lexoj. Po Facebook luan. Ligji për mbrojtjen e fëmijëve ka vetëm një nen për mbrojtje në internet, por ky boshllëk ligjor pritet të plotësohet përmes një vendimi të posaçëm të qeverisë. Këtë e bëri të ditur zëvendës ministrja e çështjeve sociale, Ardiana Jaku, në tryezën për pasojat që interneti ka mbi të rinjtë e fëmijët. Ligji i mbrojtjes së drejtave të fëmijëve është një ligj i kompletuar, i cili e shef fëmijën në të gjithë dimensionin e tij, që do të thotë në të gjitha aspektet e mbrojtjes së tij. Pra dhe aspekti i mbrojtjes ndaj shfrytëzimit apo pasojave që mund të sjellë interneti është i përfshirë në këtë ligj. Biles është i rregulluar edhe me një VKM. Pra nuk do të jetë thjesht në një udhëzim ministri, po do të jetë një vendim i Këshillit Ministrave që do e rregullojë pikërisht dhe do sigurohet që fëmijët dhe të rinjt të jenë të mbrojtur nga interneti. Diskutimi në qendrën e hapur për dialog në kryeministri u fokusua tek përmirësimi i masave legjislative. Ky është qëllimi për t'i nxitur më tej partnerët për të kryer dhe për të vazhduar të kryejnë procedurën. Në fakt një ligj është ligji për mbrojtjen e drejtave të fëmijëve, ka një nen të posaçëm për sigurinë e fëmijëve online. Ajo çka duhet vazhduhet të bëhet është partnerët vazhdojnë të nxiten të ndërmarrin politikat dhe të ndërmarrin plane veprimi më konkrete për këtë çështje. Organizata të ndryshme kanë bërë shpesh thirrje që prindërit të kontrollojnë se si e përdorin fëmijët internetin, pasi mund të bien viktima të bullizmit, por edhe të ekspozohen ndaj abuzimeve seksuale. Edi Rama e quan sukses vendimin për negociatat, ndërsa opozita bën thirrje për rrëzimin e tij. Balla publikon foton e Bashës që e lidh me 3.4 milion euro në Toyota. Gjykata e Durrësit lë në burg të arrestuarit për eurot në makinë, akuzohen për krijimin e grupit të strukturuar kriminal. Dosja transferohet te krimet e rënda.
Komisioneri i zgjerimit Johannes Hahn deklaron nisjen e punës për negociatat pas vendimit pozitiv për Shqipërinë, vlerësim progresit deri në Qershor 2019. Ministri i jashtëm Nikos Kocias thotë se negociatat për kufirin detar me Shqipërinë janë në pikën e fundit. Ujërat territoriale greke do të zgjerohen në 12 milje. 3 persona plagosen në kino studio pas një konflikti me armë. Policia dyshon se përplasja mes dy grupeve erdhi si pasojë e trafikut të drogës. Shoqërohen 23 persona. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicioni informativ. Për më shumë informacioni mund të klikoni në faqen tonë të internetit vizionplus.tv si dhe në rrjetin social të Facebook. Bashkë kemi përfunduar këtu, mirupafshim.